Për 2 muajsh tashmë vijon procesi I kolaudimit të automjeteve bazuar në rregullat e reja. Për të shmangur problemet me radhët, rezervimi për kontrollin e mjetit tashmë bëhet përmes portalit e-Elbain. Edhe në Elbasan ky proces po vijon normalisht. Përfitimet e tyre janë pasi automjetet transportit publik, autobuzat e taksit nga afati 6 mujor që kishin deri më parë, tani afati është një vjeçar. Njëkohësisht do të bëjë ditur se rezervimi I automjeteve për të bërë kolaudimin bëhet nëpërmjet portalit e-Elbain. Pra, edhe kjo është e zgjidhur, pasi qytetarët nuk mund të presin rradhë, por nëpërmjet sistemit e-Elbain mund të rezervojnë dhe kështu mund të marrin punë brenda. Rrisia ka të bëjë me shtyrjen e afatit të vlefshmërisë së kolaudimit dhe tarifa që do të paguajnë qytetarët është po e njëjta. Duhet bëjt ditur se automjetet me 0 km nuk futen në kontrol teknik për një afat 3 vjeçar. Automjetet e tonajit të lehtë, pra taksit, si mund themi, nga një vit bëhet 2 vjeçar afati I kolaudimit. Rreth 8000 automjete në qarkun e Elbasanit rezultojnë debitore sa I takon pagesës së taksave për automjet. Sipas kryetarit të financës në Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor, debitor nuk janë vetëm qytetarët, por gjithashtu edhe administrata. Olfion Alla për Egnatia News konfirmon se policia e shtetit është në djenit të mjeteve që lëvizin të parregullt në rrugë dhe në rast konstatimi do të aplikohet masa ndëshkuese gjop. Që të paktën subjektet shtetërore dhe institucionet duhet të jenë më të gatshëm, më të përgjegjshëm për të paguar detyrimet e mjeteve, pasi këto janë me kamat vonesa dhe çdo vit I shton atyre detyrimin. Njëkohësisht edhe për qytetarët duhet të shprehem që ato mund që mjetin e tyre mos e kenë funksional dhe kësisoj ato mendojnë që detyrimet nuk ekzistojnë, por detyrimet e taksës mjeteve nuk hiqen nga sistemi deri në momentin që ato bëjnë likuidimin total dhe bëjnë që regjistrimin e mjetëve pranë drejtorisë tonë. Kështu që shpreh edhe njerë gatishmërinë tonë për t'i asistuar ato në dhënjën e informacionit me poshën. Ndër të tjera alla, shton se edhe kur automjeti përfshihet në aksident, apo ju vendosni të mos e përdorni më, duhet pa tjetër të drejtojni pranë drejtorisë të transportit rrugor në mënyrë që të mbyllni detyrimet në sistem, pasi në të kundërt ato do të vijojnë të rritën.